Përshëndetje të gjithëve. Sot do bëjmë një video ku do t'ju tregoj se si t'i vendosim kolizat e reja për të ndërtuar nga bleda. Do vendosim edhe katin e dytë në qëllim që të bëjmë zgjerimin e bledës për të mos krijuar çibuk dhe për t'i hequr në thonjza mendjen për të bërë ndarje të saj të shpejtë. Duke qenë se ne nuk kemi të përgatitur akoma dhe duke qenë se temperaturat janë akoma isi të ulta gjatë natës. Tani unë po përgatis pak shërbet në qëllim për të hyrë kolizat e reja që do t'i vendosim në kushere. Sa për ta stimuluar bletën që të kalojmë një herë të kolizat e reja, duke qenë se aroma e shërbetit tani temperatura është diku tek 20 gradë. Është një temperaturë shumë e mirë për të punuar me bletën. Dhe gjatë natës, dy netet e kaluara ka qenë shumë të ftohta, por sonte e ka dhënë që temperatura të jetë diku te 7-8 gradë. Unë po e bëj zgjerimin e bletës pikërisht sot, duke qenë se sot tutje temperatura gjatë natës do jenë të ulta, të larta, më falni. Një nga kosherët që unë e mbaj tek shtëpia për të ndjekur më afër punën ditore që bën bleta. Është një nga kosherët më të mira. Nuk kam kolizat të punuara,
fosili në këtarë. Se vazhdimisht më shoh bletë këtyre të shërës që të flasin gratë. Si që thash, në javën e fundit, 10 ditët e fundit, më të kem bërë vetëm 2 dosat për neozemën. Vendosur një çubuk të ri, për sëri nuk e mbajti, nuk doli mrekëreshja. Nuk e kuptova se që ndodhi, besoj se bleta punëtore mori fuqin, edhe sa po dilte mrekëreshja e vriste, nuk arrita të kuptoja. Pastaj vendosa një apo dy korniza me tjelje të vullosura dhe të hapura. Dhe e dalë që ta të njën të vetë që bukur e saj, e ta të njën që bukur, dhe ka mbretërishë në saj. Thash, unë nuk i kam ushqyer bletët, i kam ushqyer, si besoj për 10 ditë rresht, gjatë muajit mars, me të voj, por pasi bëra vizitën e fundit, nga më të para, pash që bletët kishin akoma rezerva në njajt, dhe vendosa që të ndaloj ushqimin.